Sa po kalon fshatin dukat të shfaqet petku i bardhi i doborës. Rruga drejt llogaras është piktoreske, ndaj vizitorët nuk e humbasin këtë moment për të shkrepur foto. Rruga për llogara nuk paraqet vështirësi. Ajo është e kalueshme për të gjitha automjetet. Rreshtet e doborës e kanë kthyer llogaran në një prej destinacioneve më të frekuentuara të fundjavës, të ardhur nga Vlora, Fieri, Tirana e qytete të tjera të vendit. Qytetarët shprehen se llogaraja ofron relaks dhe ajër të pastër. Dëgjua që rabon erdhët. Po solla fëmijët që ti shikojnë borën edhe kush po argëtohet më shumë normalisht? Fëmijët. Ti fare? Po edhe neve gjithashtu, me që ishte mundësia erdhën dhe neve. Okej. Okay. Në një situatë vështirë që ka kaluar dhe njerëzit të mbyllur mendon se duhet kër... Ishte një lloj mundësie për të hequr edhe mendjen nga këto streset e zakonshme të ditëve që po kalon edhe situata ekonomike e vështirë njerëzve, heqim çik stresin. Çfarë plani ke për sot? Çfarë do bësh ke ardhur? Do argëtojmë pak fëmijët edhe më vonë në një xhiro kështu nëpër terrenin e llogarit. Ofron llogaria ka llogaria mundësi? Po ka ambiente të këndshme. Për mendimin tim është e lezetshme. Kuzhina e restoranteve dhe hoteleve në llogara është një tjetër arsye pse ata janë këtu. Mishi në hell, arapashi me kos, me mjalte, arra mbetet ndër gatimet e preferuara. Parku kombëtar i llogaras shtrihet në një hapësirë prej 810 hektarësh dhe shtrihet në lartësitë nga 470 deri në 2018 metra mbi nivelin e detit. Të prekësh magjinë e doborës duke vëzhguar blu në detit jon, është një kënaqësi që ta ofron vetëm llogaraja.